Ndërkohë ekspertët e mjekësisë ligjore filluan gërmimet në një zonë në pjesën veriore të Mitrovicës me dyshimet për një varrez masive ku mund të jenë varrosur trupa të të zhdukurve gjatë luftës. Korrespondentja jonë Edlira Blaca ishte në Mitrovicë dhe na dërgoi këtë kronikë. Të njëjtën ekspertët e mjekësisë ligjore filluan gërmimet në një zonë në pjesën veriore të Mitrovicës lidhur me dyshimet për një varrez masive. Gërmimi vlerësues po kryhet në një zonë në veri të lumit Tibër në këtë qytet, e njohur si Xhamia e Ibrit, jo larg urës kryesore mbi këtë lum, ku dyshohet se mund të jenë varrosur trupat të zhdukurve gjatë luftës. Kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur, Prenk Gjetaj, tha se për këtë vend ka pasur dyshime që nga pas lufta, por kërkimet ishin zvarritur për shkaqe politike dhe të sigurisë. Mund të them se dëshmitarët kanë dhënë shumë informacione, këto ka kalu kohë bukur e gjatë për t'i përpunu, si kur kudo tjetër për ndonjë lokacion të dyshuar, por shpresojmë që të gjejmë atë që ka kërkojmë, sepse kemi edhe 1606 persona të evidentuar si të zhdukur, dhe sa do pak do të ndikonte në qetësimin dhe zvoglimin sparit të atyre që i kërkojmë, dhe qetësimin e ndonjë familje, familjari që presin 17 vite. Islam Tahiri, i cili që nga lufta nuk di më asgjë për fatin e vllajt të tij, shprehet i pakënaqur me punën e deritashme të autoriteteve për ndriçimin e fatit të zhdukurve. U bon 17 vjet, gjozë di për to, ku bon gërmime shkoj, dikun ashtë edhe së mlon, mirë po unë shkoj. Kretë është në venë, veç pak edhe i naftovë, dhe që është edhe për i vëzësie pak. Gjyla Azirin dimë se në shoqatën për personat të zhdukur zëri prindërve në Mitrovicë, thotë se fillimi gërmimeve në këtë vend është vonuar shumë. Sot kemi dy, edhe me thonë, gëzime edhe i dënime, se gëzime më pritë kjo, se shumë njerëz jenë dekë me zhegë me qelë këtë varë këto. I dënimi është si edhe me dolesh na ku qështë do të mojnë familjarët ma 17 vjetë me dollë, e është na që ku i kena dhe shpisto. Kjo është shumë një të meri madhë për institucionet që o shku me vënesë kjo që është je. Kosova doli nga lufta e vitit 1999 me mbi 10.000 persona të vrarë dhe mbi 5.000 të tjerë të zhdukur. Sot gati 18 vjet pas luftës, ende nuk dihet asgjë për fatin e rreth 1.600 personave, shumica prej të cilëve të përkatësisë kombëtare shqiptare. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Mitrovicë.